Themeluesi organizata si oqe veritare, diplomati i pavarur kërën rasta, se shpesh popujtëret të cilve diskutohet në qarqe diplomatike nuk janë të pranishëm aty dhe nuk lejohet të paraqisin pikpamjet e tyre. Pikërisht për të zgjidhur këtë deficit diplomatik, siç e quan ai, u krijua detyra e diplomatit të pavarur. Zoti Ras, koordinator strategjik për UMNIK-un në periudën 2004-2005, tha se Kosova ishte një rast tipik ku zëri një popullate, fati i së cilës diskutoi në qarqe diplomatike, nuk ishte fare i pranishëm. Grupe të ndryshme diplomatike, si Bashkimi Evropian, Kombet e Bashkuara, OSBE-ja, diskutonin për Kosovën për vetë kosovarët. Nuk ishin të pranishëm, madje nuk lejoheshin të dërgonin përfaqësuesit e tyre në këto organizata. Paqartësia dhe pakënaqësia politike e shoqërore çojnë në trazirat e marsit 2004. Ky ishte një sinjal i qartë rreth problemit që ekzistonte në mënyrën se si bota i trajton çështje të ndryshme, si ajo e Kosovës. Zoti Ras thot se statusi i Kosovës duhet ishte zgjidhur shumë më parë dhe si pas ti kjo nuk ndodhi, sepse popullit Kosovës nuk ju dha mundësia të shprejhte vullnetin e ti në përmjet përfaqësuesve të ti në procesin e vendimmarjes që prej fillimit. Çështja e Kosovës, tha diplomati britanik, i shërbeu si frymëzim për idenë e krijimit të diplomatit pavarur. Themeluesi i organizatës, diplomati pavarur, tha se qeveria e Kosovës ishte klienti i tij i parë, të cilën filloi ta këshillonte rreth procesit për statusin e Kosovës dhe angazhimit të saj në këtë proces. Soren Jessen Petersen tha se e krijoi kontaktin e parë me organizatën diplomati pavarur, përsa ishte në Kosovë, kur arriti në përfundimin se ky rajon duhet të angazhohej në procesin e statusit. Objektivi im që në ditën e parë ishte të zhvilloja një strategji dhe ta zbatoja atë në mënyrë që Kosova të përfshihej në bisedimet e statusit. Kur ky proces filloi, ne pam se njëra prej dy palëve rreth cilave ne diskutonim, Prishtina, vuante nga ajo që ne si diplomati pavarur e quajmë deficit serioz diplomatik. I pyetur nga zëri Amerikës rreth përshtypjeve të tij për Kosovën, tani pas shpalljes së pavarësisë, zoti Petersen përshëndeti popullin e Kosovës për pavarësinë. Well, I'm certainly very happy for the people of Kosovo. Padyshim që jam shumë i lumtur për popullin e Kosovës. Tashmë nëpërmjet mesazheve të ndryshme uni kam rruar ata. Gjithashtu më ka lënë shumë përshtypje mënyra se si populli i Kosovës e priti këtë ngjarje. Ka pasur shumë provokime, por ai ka ruajtur qetësinë. Ka treguar pjekuri dhe vazhdon ashtu siç duhet të krijoj ura kontakti me serbët e Kosovës dhe me miqtë. Mendoj se Kosova përsëri ka treguar botës se është e përgjeshme dhe aftë. Ajo me shumë qetësi e ka pritur për një kohë shumë të gjatë të ditë dhe tani është e lirë. Si vend i lirë, tani ata do të përballen me shumë probleme. Jam i sigurt se ata do të përballojnë këtë situatë dhe vetmja shpresë që kam në këtë moment është që herët avon serbët e Kosovës të kuptojnë se duhet të jenë pjesë për ndërtimin një Kosove të re. Cilat janë sfidat kryesore dhe më të vështira me të cilat përballet Kosova në të ardhmen? Mendoj se sfidat në Kosovë vijnë si rezultati i faktit që administrata ndërkombëtare ishte e përkohshme dhe statusi ishte i papërcaktuar. Pra problemi që kanë të bëjnë me ekonominë, furnizimin me energji elektrike, por të cilat ka pasur shumë kritika duke përfshirë dhe Kombet e Bashkuara, dhe unë e pranoj sepse kjo është pjesë e qenit të përgjegjës, por nga ana tjetër, njerëzit e kuptojnë se kjo vjen për arsye të bllokimit të qartësisë së statusit të saj. Situata ekonomike është tepër e vështirë. Mendoj se Kosova do të kalojë disa muaj tepër të vështirë, ndoshta edhe më gjatë, por jam i sigurt se gjendja do të përmirësohet. Kam shumë shpresë që Kosova, ashtu si shumë vende të tjera të Evropës qendrore dhe lindore, janë bërë anëtare të BE-s, se shpejti të bëhet një shtet me vlera dhe të bëhet, si që ta quaja, një shoqëri normale. Ka mundësi të shumta që Kosova të bëhet një shoqëri paqësore, por edhe kontribuese për zhvillimin e rajonit. Për të realizuar këtë, sigurisht duhet që Serbia të kuptojë sa më shpejt jetë mundur që gjërat kanë ndryshuar, që vendet e rajonit duhet të punojnë së bashku si fqinjë të mirë dhe që së bashku të shkojnë drejt Evropës. Sa më shpejt që Serbia të fillojë të veprojë në mënyrë të përgjeshme, aq më shpejt rajoni do të shkojë drejt integrimit evropian.
Bashkimi Evropian do të dërgoj një mision në Kosovë. Si e, duke unisur nga eksperienca juaj, sa gjatë do të qëndroj ky, sa gjatë do tjeti në voshëm prania e këti misioni në Kosovë? I think in many ways Kosovo is very lucky. Mendoj se Kosova në shumë drejtime është me shumë fat që Bashkimi Evropian do të jetë në tren, sepse në një farë mënyrë po shpejton integrimin e Kosovës në Evropë. Fakti që Kosova punon çdo ditë me zyrtarë të Bashkimit Evropian do të jap më tepër mundësi për të kuptuar se çfarë kërkohet për të inkuadruar në Evropë. Ata do të kenë mundësi të punojnë drejt për së drejti mbi disa probleme. Reforma që Kosova duhet të ndërmarrë dhe mendoj se qëllimi i Kosovës është rruga për në Bruksel. Por tani Brukseli është duke ardhur në Kosovë dhe ajo duhet të kuptojë se si të shfrytëzojë planin e BE-s, e cila është një ndihmës dhe nevojë madhe. Është më rëndësi që Kosova ta shfrytëzojë planin e BE-s për të shkurtuar procesin për të bërë pjesë e Brukselit. Zoti Berusen, a mendoni ju se detyra juaj e re si diplomati pavarur do t'ju çojë për një vizitë në Kosovë së shpejti? Well, I would hope that I would be in Kosovo very soon. Po dyshim që shpresoj të jem në Kosovë shumë shpejt si një mik i popullit të Kosovës dhe jo me ndonjë detyrë zyrtare. Kalova 2 vjet atje, takova shumë njerëz të mrekullueshëm, bëra miq shumë të mirë dhe jam pak xheloz që nuk kam pasur mundësi të marr pjesë në gëzimin dhe të jem atje me këta njerëz të mrekullueshëm, të cilët e meritojnë këtë moment. Shpresoj që së shpejti të shkoj atje si mik, por gjithashtu për të biseduar me udhëhecit e Kosovës për një shërbim si diplomat i pavarur që besoj se do të ndihmoj. Zoti Pedersen, faleminderit për intervistën. Faleminderit. Suksese në detyrën tuaj të re.